Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Depilimi me sheqer, receta tradicionale që nuk dështon në kur, ja rezultati i me Stina e dimrit është stina më pak impenjative në krasim e periullat të tjera të vitit mund të vishni të njëtat pal të gjatë gjithë kohës dhe asë të mos e verë re. Të mbani flokën me të njëtë në kapje dhe sërrisht mos në gjallë një zërat për rreth jush, me rëndësishmja të mos depiloheni. Por me ardhin e verës duhet të mendoni seriosisht këtë gjë, shumë me seriosisht do të thoni. Depilimi është ndër ritualet më të rëndësishme të i gjenës e një femre, por në të njëjtë në kohë një proces që shumë i lekt i cili jo rrallë mund të shëqyruhet me incidentet të vogla si skuqje lëkure e rrët, shenja të vrasjeve të pranishme si pasoj e brisku të përdorur ose mënyrat të ndryshme të cilat kryojnë edhe komplikacione në trupin tuaj. Prandaj depilimi duhet të bëhet në mënyrë të një traqme pa dëmtuar shëndetin tuaj dhe duke si edhe kështu vetëm efekte pozitive në lëkur dhe në dukjen të uaj. Depilimi në disa raste mund të irritojë edhe lëkurën tuaj. Nëse jeni të pavendosur për mënyrën se si të depilohemi, përdorni këto depilime me pe, me blesk, me trajtime me lazer ose me dylle të tjera. Në këtë video do ju propozojmë një recetë shumë interesante që ka efekte pozitive. Depilimi me sheqer, një urnë si depilimi tradicional i gjyshes, vazhdojnë të rezistoj e kohës dhe është një metodë shumë e mirë për të shpëtuar njëre për gjithmonë do me thënë për një muaj nga qimet e bezdishme, Porcionet e përbërstve mund të ndryshoni si pas dëshires dhe nevojë suaj. Pregatitja e recetës bëhet në këtë mënyrë. Në një tigan shtoni 2 lukë gjedhe me sheqerë kaf, një lukë me një gotë me ujë të vakët, 100 ml lëngë limoni si pas dëshires. Këshillohet të përdohë një lëngë natural duke shtryhur gjysëm limoni. I përzjeni përbërstit mirë me njëri tjetërin dhe i të lidhen dhe i lini të zjenë për 6 minutat. Pas i përbërsi tjene shkrit me njëri tjetër në dhe tjene formuar një masë gjelatinoze, idhë një masë në njëjë në qelqi. Kujdes, sheqeri nuk mund të shumim zekhtë pas i rezikon të plasarit të vazon. Më pas, me ndihme në një spatule druri ose plastike, shtrini, dyllin e sheqerit në bilëkur dhe e linit të ngri paksa dhe të rikë një qimet nga ana e kundërt ndryshe nga depilimi me bris, ku është nevojshme që lëkurat jetë e lagur dhe e hidratuar në këtë rast, lëkurat duhet jetë e thanë. Por mos më pas depilimit mund të aplikoni si pas dëshirës gjel aloe vera ose vaj esencial dhe për më tepër mund të reduktoni edhe skuqet që mund të kryojnë në lëkurën tuaj. Depilimi është një nga mënyrat më tradicionale, më të shpejta dhe më efektive për të e qafe, qimet, me rënjë, dhe kjo është një metodë shumë efektive për të pak të një muaj, duhet të larguem përfundimisht. Gjithsesi edhe depilimi ka sekretet e ti, për të bërë procesin sa më pak të dhimshëm, rezultatet e ti zgjasin edhe më shumë dhe sigurisht duhet të shmang një gjdoa të sari. Në këtë video do ju të regojme disa këshilat të dobishme dhe shumë praktika, që duhet dhe nuk duhet i bëni para dhe pas depilimit. Duhet të filloni me eksofilim. Eksofilimi është një hap në rutinën ton të kujdesit të lëkurës, që largon që lizat e vdekura nga si përfaqe e lëkurës duke e lëna të më të lëmuar dhe gati të heqë qimet. Kjo është arsue përse një ose dy dit pas takimit tuaj, një ose disa orë më pas, siguroni që të vendosni në orarë, plus pas depilimit është më mirë të prisni 2 deri në 3 ditë për të eksofiluar sërisht. Vishni e robat të rehatshme Një këshile e ekspertëve është të vishni e robat të lirshme për dhe të rehatshme në zonat që sa po keni depiluar në mënyrë që të shmang një shdoa carim ose fërkim të plurës në këto zonat. Sigurohu që lëkura ju e tjetë me e pastër është një ide e mirë që të bëni dush për para takimit tuaj të depilimit për të siguruar që lëkura juaj është më e pastër. Qëndroni besnik në takimin tuaj. Depilimi i rregullt është e vetmja gjë që duhet të bëjë vet personi në procesin e depilimit edhe të bëhet më lehtë me kalimin e kohës. Qimet bëhen më të dobta dhe nëse tashmë keni depilim që do të keni vënë re se ato rriten më ngadalë. Nëse keni lëkurë të ndjeshme, bëni një pat test Nëse keni lëkur të ndjeshme ose ndoj një alergi, duhet të informoni gjithmonë ekspertin që duhet të bëj depilimin tuaj në mënyrë që a i të përdorë produktet e specializuara dhe pse jo të bëj një test pak për para se të filoj në mënyrë që të shmangë gjithmonë atësari. Por kujdes, nuk duhet të bëni një gjëra gjatë depilimi. Shmangë një produktet e forta eksofiluese. Si që dëgjuat edhe me erët, eksofilimi për para depilimit mund të bëj një ndryshim të madh përsa kohë që bëhet si duhet për këta arsëve kushtojnë i vëmëndje për bërsme të produkteve të eksofiluara që përdorni. Thua i po eksofilimit kimik ose formulave të buta që nuk eritojnë në nëkurën, dhe sigurisht shmangni lëvizjet e forta ose të përsëritura në të njëjtin vitin vend. Shmangni ekspozimin e tepër ndaj dajdjedit ose në zekëtësis. është shumë e rëndësishme të pak të 24 orë para dhe pas heqe së qimeve, të shmang në ekspozimin e tepërt nga djeli ose mjediset të nëzekta, pasi kjo mund të rrisë në djeshmërin e lëkurës duke e bërë atë edhe më të dhimshme. Mosu depilo mes takimeve Të për të depiluar ato qime të vogla që këmbëtuaja mi distakimeve të depilimit mund t'jen të mdha, por nuk duhet t'i bëni këto pasi ato do të shkaktojnë rezultate jo të mira. Mosa aplikoni produkte me vetë rëzëuarje ose depili. Shmang një aplikimet e produkteve vetë rëzitse në pjesën e trupit, pasi këto mund të shkaktojnë edhe atësarime. Mos aplikoni vaj ose në një locion për para depilimit. është më mirë të shmang një aplikimin e shdo locion i ose vaj në trup për para depilimit, pasi kjo mund të ndikoj edhe në efektivitetin e tyre dhe të shkaktoj njësër probleme të tjera në lëkurën të uaj është e rëndësishme që gjithmonë të ndisht një hapat e duhur në mënyrë që të keni zgjidhjet për kacte. Depilimi në zonat të trupit mund tjetë disi i vështirë për shumë gra dhe është gjithashtu shumë i acarues. Disa thonë se sa më shpesht të bëni a më shumë dhe të mësoani dhe rjedhimisht, dhimbja dhe tjetë e njëjt. Si do që tjetë nuk ka nevoj për panik. Këto keni disa këshilla që apin profesionistët më depilim me dyllë që të shkoj si duhet leri një qimet që të rriten. Asë mos mendoni të lini takimin e radhës me statistin nëse gjatësia e qimeve nuk është nga 0.3 dhe në 0.6 cm. Kjo është gjatësia ideale për depilimin sepse dyli që mirë, duke e tre qurqime direkt nga rënja. Nga në titër qimet nuk sugjerohen tjene asmë të gjata se 0.6 cm. Estetisët zakonin sigurojnë depilimin qdo 4 dhe në 5 javë, ndërko teksa prisni, mos bëni kur gabimet dhe pilojni me prisë, do të përfundoni dhe do të zgjojni me qime të forta, thot ekspertja Koba Davi. Evitoni preke Evitoni preke në direkte në lëkurën që sa bëdhe pilua, dhe kjo jo vetëm që do të blokoj porët, por gjithashtu do t'i transferoj bakterjet nga duar të lëkura e depiluar. Qëndroni gjithashtu lartë nga djeli për një ose dy dit pas depilimi dhe siguroni të përdoni gjithmon krem brojtës nga djeli. Shkoni vetëm të profesionistët Depilimi në shtupi është një opcion, por një rezultat më i mirë është gjithashtu të një estetist profesionist. Siguroni të shkoni të dikur që dita bëjë vërtet mirë këtë gjë, sepse ndryshe mund të keni probleme dhe më pasë ndhimbje më të ndha gjatë depilimi. Eksofiloni lëkurën dhe hidratoni atë. Majdja e lëkurës është shëndechme dhe të hidratuar për parëse të depiloheni, lejon që qime të hiqen plotësisht. Pas depilimit e kësë filoni lëkurë njërë në javë dhe hidratoni atë gjdo ditë. Tregoni të zgjuar, me për një periud a gjatë, e bukura e depilimit është të se me sanësat regull të nevoja për depilim sa vjen dhe zvogluhe. Gradualisht që do të rritër në një cikl të qëndrueshëm dhe do të bëhen më të dopta, më të rralla që do të thotë sa më vonë ju mund të shfrydëzoni ato apsira midisë dy takimeve me dipiluesin për të pasur edhe rezultate pozitive në largimin përfundimtar të qimeve tuaj. Prandaj është e rëndësishme të mos neglizhoni edhe këshillat e ekspertëve në mënyrë që të keni rezultate pozitive edhe në zgjidhjen e përfundimtare të problemeve të shëndetit tuaj. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zëvëndësojnë në këshilan nga mjeku i uaj ose ofru e se i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme me masat para prakë ndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas si ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bunit lajk, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu.